Realisht, verdikti final duhet të jetë të mirë nga akuza, sepse nuk ka asnjë bazë për më ndjek, përderisa mund të verifikohet lehtë se 12 herë kanë deklaruar pasurinë, nuk kanë pas ndonjë arsye të mos e deklarojnë pasurinë. Po procesi është tërzgjat. Është një vjet e gjysmë që zgjat ky proces me arsye të ndryshme, madje edhe banale. Ne paraqitëm argumentet tona sepse nuk kanë pas asnjë arsye të mos e deklarojnë pasurinë, përderisa kanë deklaruar gjatë 6 viteve mandat sekretar, kanë deklaruar 6 herë pasurinë si kryetar, 3 herë kam deklaruar si kandidat për kryetar komunës, 2 herë kam deklaruar pas marrjes së detyrës si kryetar dhe 1 herë si kandidat për deputet. Nuk kam pas asnjë arsye të mos e deklaroj pasurinë.